Mirëmëngjes, mirëmëngjes edhe një herë tjetër, mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes Katerina. Kënaqësi të jemi prapë bashk. Të dy jemi bërë si me të bardha sot. Po ç'a ndryshimi kemi ne të dy ja. Ha një herë kush është ndryshimi? Ti si ato gonçet e bukura, unë jam si ato lulet me petale që i kanë rënë petale. Jo. Sa elegante është, sa e mirë je bërë. Faleminderit 100 herë që e thuk këtë fjalë. Po ha, po vazhdon të mos haj. E fort si. Me një karakter. E shikoj, ja. E ke mbledh menjen. E ka mbledh menjen. Shumë mirë e ka bë. Edhe mua më pëlqen shumë. Je si ato trëndafilat që kanë çelur. Po, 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 li, i lem këto muhabete, po. Po, kanë rënë petale. Je shumë, shumë mirë. O tuli më. Mirë. E shikon që duhen tuli. Unë kam shumë qefe, di që shë vërteta se dhe mami tim këshu i shkojmë në gjithë edhe onë dhe vlaj, si brumi, themi. Mami jotë ishte bukuroshe. Kemi punë. Për bukra ime e putë. Tani. Gati jemi. Do të gatuajmë sot, do të hamë, si me një shije shtëpije. Unë nuk i ndahem ti... Kësaj fjali e jo një herë, se kjo është misioni në në vërtet shumë. Do të bëjmë një tavë. Ne imi të kushtëzuar që një recetë ta bëjmë në tavë, një ta bëjmë në tigan. E shikoni, këtu ka shumë tasa, po ju mos u trëmbni. Këtu kam 500 gram mish të grirë, po mish i grirë, akoma dhe më i shishëm, bëhet nëse është kështu mix. Ka mishra të ndryshëm nga baktite imta dhe baktite trasha, trashat, viç, lop. Unë kam hedhur në qik panqeta aty që t'i japë një shije më të mirë. Dhe e kam, ka urdisur sa kam ndryshuar në gjyrën me vetëm një lugë vaj këtu. Këtu do t'hedhë dy lugë vaj dhe do t'ka urdis qepën këtë, ju duhet më kuptoni, unë e bëj për arsye kohë. Sepse nuk më del koha pasaj që të bëj dhe qepën edhe mishin dhe nuk shtroj do t'tavë. Sa të ngrohet pak vaj dhe pa ngrohur fare, hedhim qepën dhe të ka urdisim një qepë. Pra, 500 gram mish të grirë, mix po tjetë mirë, të jetë edhe më mirë, dhe një kokër qepë. Këtu kemi 3 thelpi hudra. Të qepa, hudra, të janë përbërës që ne i kemi, aty ke koshi, po. I kemi të përditshme. Këtu kemi një lukë qaj me piper të kuq dhe shumë fare pak spec pikant. Të gjitha këto së bashku mund t'i vendosim dhe në një tas të vetëm pa i ka urdisur fare. Ma di receta këshu është, po unë për të qënë e sigur që jo stina qik më ngrot dhe për t'alën më pak në fur, mendova që t'i bëjnë në këtë formë. Mund t'a bëni si një brum qoftesh, të shtroni këtu poshtë një radhë, vetëm një radhë në formë tjegullash, tre kokra patate, dhe ta ngjeshni si për patateve. Unë kam zgjedhur këtë rrugë. Pra, është thjesht një brum qoftesh. Pastaj kemi këtu krip, piper, erzat thata, një domate, që na duhet edhe një domate tjetër vetëm tuli, na duhen 2-3 kunguj, mesatar, një karot madhe ose 2 të vogla, dhe të gjitha këto të treja do t'i bashkojmë në një tas. Marim një të madhe. Dua t'jem sa më e qartë për ambisat, që mos të thotë që sa shumë për bërës ka. Pra, kungullin në rende. Karotën po ashtu, në rende, domaten i kemi hequr lëngun, dhe... Vetëm tullë? Po, vetëm tullë. Edhe ja ku bën të tre së bashku. I vemi që ka pakun kësaj që i pëzë këshu këtu, dhe ja ku bën të treja së bashku. Këtë do të avëm sipër. Këtu poshtë, tani, do të hedhim një lugë vaj, me një furqe, do më ndimosh Katerina. Pa tjetër, e luaj unë. Ta shpërndaj mirë mirë. Po, dhe kemi këto patate që do t'i kullojmë. Luaj mirë tavën. Dhe në formë tjegullash, mirë është që t'i thanim që këto patatet. Ja të ndimoj unë. Kështu e zonja Vjollca? Shumë mirë, edhe anët një qikë, shkërqyshëm. Që i pasat të zbutet një qikë, se thash mund t'ishtë edhe e gjallë. Këtu marim hudrat. Ja dhe letrën. Këtë bëhe heqë këti. I thaj një qikë patatet. Dhe fillo vendosi
kështu këtej nga kjo anë. Në rreshtë? Po, në formën e tjegullave. Si janë tjegullat njëra për mbi tjetërën? Ja. Po, në këtë bravo, version. Bravo, shumë mirë po. E kam pësuar të këto... O përse gjëri, o përse gjatë, ja? Kombinimet ja. E tua. Ja, kështu. Bukur. Ashtu dhe. Ja, ta largoj pa këtë. I vendosim kështu. Atëherë, le ta shohim që tani recetën së bashku për të krijuar një ide edhe një herë tjetër për të gjithë përbërësit. Faleminderit. Ja ku e kemi tav me mish të grirë dhe perime kemi për sot. Dhe do t'ju duhen për të 500 gram mish i grirë mix. Një qep mesatare. Ju duhen 2 thelpin hudhra. Krip dhe piper i zi. Pak spec pikant, ju duhen një lukë kafe piper i kush, i ëmbël, dhe sa i përket perimeve janë 2-3 patate të cilat janë të prera në feta që po i shtrojmë tani në tavë, 2 kunguj të njom, që si që pat të kaluar në rende, 1 domate, 2 karota, krip piper i zi, erzat thata. 2 vez, 1 gotë kos, pak vaj ulliri, 100 gram djath kaçkavalli but dhe gjysmë domate në feta. Është një tavë që do t'i lërë mbresa kur ta shijoni. Tani hedh këtu mishin. Nëse do t'ishte mishi i pagatuar, do t'i ka urdisja së bashku derisa mishi të arrinte në këtë nivel. Të ndronte ngjyrë, po jo të thahej, ja? Se po u tha i ikën dhe shija. Kur ta hedhim, tani lëngu i perimeve, do të zbuti, do të zjej edhe mishin, do të zjej edhe patatet. Dhe ka një shije të mrekullueshme. Ja, tani do të hedh këtu një lukë piper të kuq, një majë spec pikant, i kam hedhur pak krip mishit, erzat thata me perime, lëm këtu, kripën ja kam hedhu, kaq. Edhe sa shihet mirë japin këto erëzat mishit të grirë, gjithë aromën. Po edhe panceta që ke vënë ti zonja Vjollca, ja ka shtuar atë. E di pse ja vura pancetën, se unë e kisha vetëm mish viçi dhe zit gënjej. Ai nuk duket dhe mund të thua që unë kam një mix mishrash, po nuk e kisha mix. E kisha vetëm mish viçi, kështu që hodha një çik pancetë që të jap pak shije. Ja, pak shije. Tani do të hedh edhe hudhrat. Dhe i hedhësh një sy pastaj kësaj, këto patate mbetën, ti vënë në për hapsira? Ja, këto po, i vënë këto në për hapsira, se mos në iki këshu lëngu poshtë, se në ngjitet, ja, këto. E ke qarë, Mali. E kam qarë. Të lumë shimë do të shkët. Faleminderit. Ja, është edhe në ekran e dukshme se si do të jetë procesi. Faleminderit shumë dhe anë që ndimon edhe në pamje. Dy kokra krip vetëm pak fare këtu. E patatet, edhe tani s'na mbetet gjë tjetër, veç se ta hedhim këtë kimën që bën. Pra, nëse kjo do t'ishte e pagatuar, që nuk është gabim dhe mund t'a vini ashtu, atëhere, prit. Edhe unë e hapë me pirun, edhe gulloj. Sa arome mirë. Ja, e nivelojmë kështu tani. Nëse do t'ishte pagatuar, do t'a ngjeshni me dorë, e hedhnim luk, si sa për një racion qofte, dhe e ngjeshni me dorë. Mund të bëhet edhe ashtu, por do t'a lenë qik më shumë se ç'duhet në furë. Ja. Super. Merreni me mendë aromën e mirë me kombinimin që patë. Shumë bukur. Tani këtu, kripa do t'jetë nga pak në të gjitha përbërësit që kemi ne. Kush ma ka heqë kripa? Ja, ku është. Pak krip, ju edhin gjithë që kur hedhim krip, perimet lëshojmë edhe ujë. Kështu që ai ujë na duhet lëngu i perimeve. Ja. Për të pjekur edhe më mirë patatet, a? Sigurisht. Të gatuar më mirë. Tre ngjyra shumë të bukura aty. Aty kemi vetëm kungull, domaten dhe karotën. Po, domaten pa fara,
vetëm këshu tullin e domates. Dhe tani edhe këtë e hapim si për domthonë bëhet si shis shtresa shtresa. Dhe buke gjell. Ja. E hedhim edhe këtë këtu. Interesante. Shumë veçantë zonja Vjollca. Shumë veçantë dhe shumë e shishme. Ja. E hapim dhe këtë kështu. Edhe e qartë, nuk ishte, nuk humbisje ndonjë gjë në proces, dhe me thë nuk të ngatrohej. Shporta jo në dashur. Po, tani, unë do të rrah dy kokra vezë dhe do t'i bashkoj së bashku me për në një anvisje sa po ka hapur televizori. Është mirë që ne ta sfigoj, ja japim edhe dy vezë. Pa tjetër që ne do të rikujtojmë edhe grafikën, ndërkohë unë do të spostohem këtu për të rikujtuar dy fjalë për shportën tonë, po edhe do të shohim grafikën për të gjithë përbërësit. Sa të rra vezët zonja Vjollca. Këtu jemi të këndi kompanisë të Uta si çdo mëngjes, ajo që ne sugjerojmë që ju të zgjidhni në ushqimet e shtëpisë tuaj, pa diskutim kur të lexoni këtë logo në market, ta dini që keni bërë zgjedhjen më të mirë të një kompanie me një eksperiencë shumë të gjatë, mbi 20 vjeçare në treg, dhe që tani më është kthyer në një lider me produktet që ajo sjell, shumë e pëlqyer nga konsumatorët shqiptar dhe kjo vërtetohet pasi ka rezistuar kohës dhe jo vetëm që e ka nisur me disa nga produktet, por ka vijuar dhe i ka shtuar duke kapur qindra lloje produktesh në treg. Ne këtu në Shport kemi Orizin Gold, ai që është i pari me të cilin e ka nisur kjo kompani dhe të tjerat pastaj janë fantastike, sepse kemi miellin e hikrës, kemi tërshërën, kemi bulgur. Tërshërën unë e kam shumë qef edhe mendoj se gjithmonë duhet ju a kujtoj, me qënë se jemi në orarin e mëgjesit, që të jetë një produkt që mund të konsumoni si fëmije dhe të rritur, sepse është shumë e shëndetshme. Por ndër të tjera, këtu kemi edhe granolën, që unë kam dashur të ja të regoj për para disa ditësh dhe do ja të regoj sot. Granola është me bajame dhe mjaltë, nëse dalohet është super, sepse janë kokrat e bajames jo të grira, por janë të plota dhe fara, qëfar nuk ka. Pra me pak fjalë, mëngjesi juaj është super i pasur, kombinuar me një qumësht që mund t'ishte fantastik, një qumësht Riso Scotti. Qumështi shumë njohur italian, ndaj ju a sugjeroj që tek sa na shihni ne dhe konsumoni mëngjesin tuaj, ky mund t'ishte mëngjesi ideal dhe super i shëndetshëm. Zonja Vjollca, ke rrahur vezët dhe... Po, kam rrahur vezët me kosën. Edhe kosën. Edhe shumë fare pak krip. Vez, kosë, krip. Po. Ka që është të kena. E hitë sipër dhe imbuloj perimet. Asa e lezeqme. Kjo do kryoja të shtresën kremoze që do edhe do piqet, të? Super. Ku të shkonë më ndjamoj, zonja Vjollca? Qa i deshte jetë? Qa të ve? E pa parje. Ase kësha menduar në njëherë një tavë kështu, ja. Kjo mund tjetë dreka juaj sot. Për t'ju akujtuar, shohim grafikën si që ju premtova. Le të lexojmë së bashku të gjithë përbërësit. Qëfar do t'ju duhet për t'a bërë këtë tavë sot për drek? Nuk janë shumë gjëra dhe mbi të gjitha nuk janë të kushtueshme. Tavë me mish të grirë dhe perime është receta e pare përgatitur këtu me këta përbërës. 500 gram mish i grirë mix, një qep mesatare, 2 thelpinj hudhra, krip dhe piper të zi, ju duhet pak spec pikant, një lug kafe, piper i kuq i ëmbël. Dhe sa i përket perimeve janë 2-3 patate në feta, 2 kunguj të njom të kaluar në rende, një domate vetëm pjesën e tullit, 2 karota po ashtu në rende, krip, piper të zi, erzat thata. Më pas, në një enë, zonja Vjollca rrahu 2 vezë me një gotë kosë. Pak vaj, 100 gram djath kaçkaval i butë,
dhe gjysmë domate në feta. Që edhe unë jam shumë kurioze ta shoh se çfarë roli ka domatja që na mbeti në tavolinë si produkti fundit, pra për të vendosur në recetë, në gatim. Tani më bëjmë që këshu këtë, këto anët që mos nga bëhet pisë tava. E lagim i që këtë e lagim. Në regu. Ja kështu. Që kur të dalë tava në fund, të jetë e bukur edhe e pastër. Me sa po kuptoj, zonja Vilca, dy kanë mbetur në fund si përbërës, e? Po, është djathi, që nuk do t'ja vendosim që tani, e lëmë qik në furë nja 20 minuta, në 10 minutë që në fundit i vendosim dhe djathin, dhe tani do të vendosim vetëm disa feta domate, i japin lagështir, i japin shie, edhe bukuri, ngjyrë. Japin që kontrast. Janë rregulluar domatet me sa kuptojë në treg. Nga sezoni i kaluar shumë e mirë duket te kuqe. E pjekur mirë. Dhe tregon se ku do ta presësh ti. A, racionin. Po. Qartë. Bukur. Kjo ishte ideja e parë e ditës së sotme. Pas pak do të kemi edhe tjetrën. Gjë të paraprgatitur nuk kemi, gjithçka do ta shohim gjatë pjesës së dytë. Kështu që vijoni, qëndroni me ne se nuk ka përfunduar asgjë, si gjithmonë do të kemi edhe recetën tjetër që do të jetë e shpejtë e thjesht, ato kriteret që duhet ketë një recetë sipas zonjës Vjolca, prandaj edhe ju e doni shumë shumë shumë. Po. Furrën e kemi të parangrohur. Po, nuk temperaturën 200 gradë. 200 gradë. Dhe? Ja, të lushin duart, për pikturën që bëre. Po, shumë pikturë. Ja, ku është. Ja, ku është. Këtu. Pra kemi vetëm djathi, në? Po. Me të gjithë përbërësit kemi mbaruar punë. Të lushin duart, zonja Vjolca. Faleminderit. Ne tani përfunduam pjesën e parë, është momenti që të shkojmë tek ofertat e BC TV, pas pak do të vim me recetën e dytë, kështu që vijoni që ndroni me Reze Djeli. Zonja Vjolca do t'ju sjellë recetën tjetër për pak minuta.